buri, besimtari, muslimani, duhet ketë frikë Allahun Azza wa Jall. Dhe duhet ketë model shembul Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Dhe gruaja besimtare, duhet ketë frikë Allahun Azza wa Jall. Dhe duhet ketë shembul pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe gratë e ti. Dhe ajo grua e cila vjen në një familje, ku e ka një domaqin tjetër, ku është baba dikush tjetër, është nana dikush tjetër, ma nuk është si baba i saj, ma nuk është si nana i saj, e ka bur dikand, dhe ajo ka një përgjegjësi në atë familje, në sa familje, të cilët ndoshta kanë qenë bashkuar, kanë qenë pajtuar, kanë qenë harmoni, kanë qenë lumturi, dhe vjen një grua prej dikun tjetër, pa bo kur gjë, pa pas as një merit, në atë familje dhe në atë shtëpi, dhe krejt familjen e rotullon, krejt shpin ka me qon, dhe kjo nuk i takon një gruas musliman. Muslimani e mirë duhet ketë frikë Allahun, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregoj cila është gruaja e mirë. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, grua e mirë, bashkëshorte e mirë është ajo e cila kur urdhëron dëgjon, kur buri flet gruaja e dëgjon, kur urdhron ajo dëgjon, kur e shikon ajo dëgëzon, kur e shikon buri atë ajo e gëzon, nuk i rri me qere, nuk i rri me kibër, nuk i rri me nervoz, i rri me busqeshje. Dhe kur e lënd vetë me shtëpi, i arun familjen, i arun nderin dhe i arun pasurin. Kjo është përshkrimi, kështu duhet jetë besimtarja, në fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur e shikon, dëgëzon, kur e urdhron, dëgjon, kur e lën shtëpi, je rahat, të arun derin dhe të arun pasurin.